Skandalet me sistemin bankar në Shqipëri nuk kanë të sosur, këtë herë një banke niveli të dytë zhytet në skandal. Bëhet fjalë për bankën OTP Albania, e cila është pjesë e OTP Bank Nord të Hungarisë që përfaqësohet nga Tibor Kovacs. Ky fundit nuk ka ardhur kurrë në Shqipëri, por drejton bijën shqiptare nëpërmjet një prokure që i ka lënë Sonila Shkodranit. OTP njihet edhe si banka e Putinit, për shkak se kontrollohet nga oligarkët pranë Putinit, pjesë e listës së zezë të SBA-ve. Banka e Shqipërisë ka gjobitur në qershor të këtij viti OTP Albania. Vendimi për gjobitje është publikuar në buletinin zyrtar numër 26 të Bankës së Shqipërisë. Vjedhjen skandaloze që ka bërë OTP Albania, Banka e Shqipërisë e zbuloi me vonesë dhe mori masa ledhatuese, duke e gjobitur me 8 milion lekë të vjetra edhe një paralajmërim për dy punonjës hungarez dhe nuk preku drejtorin ekzekutiv të bankës Bledar Shella. Vendimi hedh dritë mbi një skandal që mund të ndodhë vetëm në Shqipëri. Karta e kreditit të klientëve të ish-bankës Alfa pas ndryshimit procesorit të kartave dhe bashkimit me përthithje rezultojnë se janë hapur në formën e overdraftit me datë hapje gusht 2023 dhe me balancë debitore që përbëhet nga komisionet të disa viteve të shkuara për të cilat klienti nuk ka qenë në dieni dhe nuk janë raportuar si detyrim nga ish-banka Alfa. Këtu përfshihen edhe karta kreditit mbyllura me status 5 në regjistrin e kredive, si dhe karta të skaduara. Këtyre klientëve u janë ngarkuar në vijim komisionet të tjera shtesë vjetore nga sistemi i bankës OTP. Pra OTP, pa njoftuar klientët, u ka hapur atyre overdrafte duke u sjellë sikur ata kanë firmosur kredi, më pas i ka kthyer në debitor, meqense nuk kanë paguar rregullisht overdraftet. E gjithë vjedhja kamuflohet si një ngatres teknike që ka ndodhur në procesin tranzitor, kur janë bashkuar dy bankat në një, Alfa me OTP. Migrimi i të dhënave nga sistemet e mëparshme FlexCube dhe Delta në një sistem të vetëm është kryer duke u bazuar në hartëzim të gabuar të disa prej llogarive, por rrjedhoi balancat e tyre në sistemin e ri nuk janë alokuar në llogaritë duhura. Në porreshtat e vendimit dallohet thellësia e skandalit. Mungesa apo vonesa e rikonsilimit edhe me CKB-n, procesorin e kartave, ka rezultuar në vlerat konsiderueshme në llogaritë pezull në bilancin e bankës. Skandali në OTP është i një niveli të rëndë shkelje ku përfshihet mashtrimi dhe vjedhja e klientëve të cilëve nuk i dihet numri. OTP pranon se nuk ishte në gjendje të siguronte informacion të plot se si janë formuar llogaritë pezull që kanë krijuar një bilancë mashtrues për Bankën e Shqipërisë dhe organet tatimore. Kjo del edhe në vendim. Mos paraqitja e saktë e gjendjes financiare të bankës në pasqyrat e saj financiare përbën shkelje të ligjit. Çfarë do të ndodhte me një kompani apo biznes që nuk do të paraqiste sakt bilancet para organeve tatimore? Sigurisht që nuk do të gjobitej me 0.7 milion lek. Banka e Shqipërisë nuk ka zbatuar masa të rënda ndaj administratorëve të OTP-s, por ka vendosur gjobën dhe vërejtjen te dy punonjës hungarez pa prekur CEO-n Bledar Shella, i cili mban edhe pozicionin e drejtuesit të Shoqatës Shqiptare të Bankave. Skandali me OTP-n nuk u prek nga asnjë media. Banka e Shqipërisë heshti dhe nuk e komentoi, sikur ky është një normalitet në aktivitetin e bankave. Numri i klientëve të mashtruar nuk del. Sa janë, madje duke fshehur skandalin OTP, Banka e Shqipërisë u përpoq të kamuflonte situatën, pasi njoftoi disa media se pezulloi po këtë qershor licencat e dy mikrokredive Rushkulluan dhe Perlat. Banka e Shqipërisë gënjeu sepse si Perlat, ashtu edhe Rushkulluan janë shoqëritë kursim kreditit dhe jo institucione mikrokredie, si ato që bën dhe po bëjnë namin mbi popullatën. Shoqëritë e kursim kreditit japin kredi me ose pa interes vetëm pranëtarët e kufizuar të antarësuar në shoqëri, duke u kujdesur për kthimin korrekt të tyre më pas. Para viteve 90 në komunizëm kjo mënyrë financimi quhej lotari dhe përdorej në grupe të caktuara individësh që njiheshin dhe kishin besim te njëri tjetri, si edhe te organizatori i lotarisë. Banka e Shqipërisë me skandalin e OTP-s tregoi përfundimisht se është një organizatë pavarur që nuk mbikëqyr dhe as nuk garanton depozitat e qytetarëve shqiptar, por është kthyer pas skandalit të mikrokredive dhe këtij të fundit me OTP-n në një gjiriz ku fshihet abuzimi dhe korrupsioni më i madh në sistemin financiar shqiptar. CEO i OTP-s, që është njëkohësisht edhe kryetari i bordit mbikëqyrës të 11 bankave të nivelit të dytë që kanë mbetur në tregun bankar, ka ardhur koha të vendosë në lupën e drejtësisë para se banka të kthehej në histori të njëjta me ato të Microcredit Albania Final Lendl apo Agrocredit. Marr nga prapaskena.